Miriam, i rikthyer është momenti për të njohur me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme deri në këto momente kur ora shënon 13:00. Këshilli i imunitetit nuk rrezikon kuorumin edhe nëse të gjithë deputetët e opozitës vendosin të mos marrin pjesë në shqyrtimin e kërkesës së SPAK për arrestimin e Berishës. Sipas rregullore së kuvendit, këshilli mblidhet edhe me 5 anëtarë, sa janë përfaqësuesit e Partisë Socialiste, por Report Televizion mëson se edhe Ali Beaj do të jetë i pranishëm. SPAK kërkon konfiskimin e pasurive për Edian Rajën, i dënuar me burgim të përjetshëm për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja në vitin 2019. Akuza kërkon që pronat e tij dhe të familjarëve dhe të kthjevina kthjellës t'i kalojnë shtetit. Policia spanjolle sekuestroi 11 tonë kokainë dhe arrestoi 20 persona, shumica shqiptar, kolumbian dhe një tregtar peshku vendas. Droga trafikohej në kontener me tonë dhe dyshohet se do të shitej në tregun evropian për Krishtlindje. Në Berat, një ndër zonat më të njohura për prodhimin e vajit ullirit, këtë vit çmimi është rritur për shkak se prodhimi ka qenë në dopët. Aktualisht fermerët e tregtojnë me 800 lek për litër, ndërsa shumicën e shesin në fabrik dhe më pas në treg të zi. Qeveria e Kosovës pritet të miratojë sot vendimin për dhënien e një shpërblimi me nga 100 euro për çdo fëmijë dhe pensionist. Albin Kurti tha se vendimi merret për lehtësimin e kostos së jetesës për këto kategori. Kryeministri britanik Rishi Sunak e kaloi provën në parlament e kësa paketa e ti e re për azil kërkuesit për të dërguar në Ruanda shmangu ngërçin dhe kaloi me vot, duke imbjetuar njëkosisht 10 ralic vëndzve të cilet kërkonin largimin e ti nga posti kryeministri. Afati për ta aplikuar për bileta në Europianin e Gjermani 2024, ku me pjesë dhe Shqipria ka skaduar më 12 vjetor, për shkak kërkesave të larta, fituesi do të përcaktohen për mes lotaris, përsa fituesit e tjerë do të kjoftohen nga UEFA dhe në muajnë janarë.